Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tonë të YouTube-it. Sot do gatuaj për llupsën time shtatzan. Sot është finale e Big Brotherit dhe ne do bëjmë burger. Më thuaj njeri që nuk i pëlqen burgerat, sidomos kur bëhen në shtëpi. Unë i pëlqej shumë. Do presim një thikat. Ti po se bëjmë ato që janë the ti. Gati. Si fillim qërojmë patatet. Qërojmë janë tre patate sa do qërojmë. Jo shumë, sa për neps. Unë i dua në furrë, pa. Patate në furrë? Po. Si në furrë? Ja, do i vëmë te letra e pjekjes, po të presësh të holla të holla, t'i marinojmë. Të skuqur. Të skuqura t'i bëjmë. Po si dhe nuk shkon në furrë për burger. Bëhen shumë të mira, bëhen kreck. Skuqen ato po zihen. Skuqen, skuqen, nuk i ve ujë ti. Thjesht i ve në letër pjekje. Po skuqen s'ka problem. Edhe dalin kështu si krecka, dalin shumë të mira. Ja ta provojmë një të është. Ish, um, unë e dua sepse është healthy, domethënë, nuk i dua të skuqura se më bie rëndë në stomak. Edhe besoj, them do ha dy burger, po një do ha, besoj se kam stomakun. Pa vaj fare, pa vaj? Me vaj, po, çik, dy lugë. I hedh vaj, rigon, kripë. Okej, tu kemi këto. Po këtu do hedhësh patate, s'ka gjë. Okej, po qëron Romario këtu, kemi domaten, pak sallatë. Kemi këtu do bëjmë dhe salcën, do bëjmë Romario salcën me mustard, me ketchup, me majonezë. Edhe pickles, ja ku janë. Dhe pickles. Edhe duhet t'i bësh shumë të holla si french fries. Edhe t'i vendosim në një letër pjekje. Unë e kam ndezur furrin tani në 250 gradë në maksimum. Unë i laj patatet në jashtë, pastaj i pres. Po. Mos të më duken sikur pinë ujë ato kur i pres. Po. E pastaj i lan. Po edhe unë ashtu i bëj gjithmonë i qëroj të pista edhe i pastaj i laj. Pak kemi bërë sa për neps, për veten. Okay. Të holla fare si french fries do t'i bëjmë, apo jo? Po, do mundohemi, se nuk është ashtu. Sa të mundesh, po. Si shef, dale, dale. Oh. Bravo, bravo. Ndërkohë të kishe marrë dhe atë letrën që të hidhje te letra. E t'i bësh dhe marinimin me mustard, me kështu. Po, po. Një letër. Sekreti është ta bësh gogolec shumë me dorë. E ta bësh se nuk rri ndryshe ajo. Të. Nuk kështu e bëj. Ashtë. E dini ti që shumë njerëz mendojnë se hamburgeri vjen nga nga Amerika, por në fakt vjen nga Hamburgu. Nga qyteti Hamburg. Po pra, prandaj ka marrë atë emrin. Gjermanisë. Se i, me sa lexova ishte Hamburg steak. Domethënë ajo mish i grirë, domethënë. Vjen që aty dhe prandaj mori atë emrin. Ah. Dhe burgeri i parë është bërë në 1900. Oh, kaq shpejt? Wow. Shikoni, shikoni, shikoni si ka bë patatet. Oh, unë vdes për patate furre, sepse mua patatet e skuqura më pëlqejnë shumë, po kanë shumë vaj dhe më rëndojnë direkt. Domethënë kur i ha jam shumë e lumtur. Pastaj them, bo, pse hëngra? Kurse të furrës nuk ma bëjnë këtë, më pëlqejnë, sidomos edhe në air fryer, mund t'i bënim edhe në air fryer ama do. Po që mund ndeza furrën se gjithsesi do piqet buka edhe do ndizet furra. Kujdes aman. Shikoni mua se unë jam profesionist. O e zeza. Unë s'di të pres kështu, ja, unë i pres shumë keq. Sekreti është të vini gishtin këtu. Mm. Domethënë kjo pjesë e gishtave e kam mësuar kjo e bën që mos të presë, po e kështu e pret. Ah, hajde, hajde. Hajde, këtë s'e kisha dëgjuar ndonjëherë. Shëshë të vendosur kjo kocka këtu. Në mbështet aty dhe të... Ah, e tush duhet blejmë ca thika të mira, që është e vërtetë. Ama do vazhdojmë me videot, ama juve ju pëlqejnë videot tona, duhet të blejmë disa. Na blini ca thika, po deshe të shkoni. Ose në një kompani thikash të na, të na sponsorizoj. Ajde, ajde, sa të bukura, unë i kam shumë qejf patatet e vockla. I bëj të thekura. Okej. Nisi finalja, bo bo, kush do fitoj? Neve me kë jemi tush? Përshëndetje edhe nga unë. Neve jemi me? Mateon. Mateon, okej. Unë jam me Selin. Biteoni? Ti i prenda patate, që Ja patatet po i vendosim në fund tani. do t'i marinojmë. Ah, po, do t'i marinojmë, harova. Nimi është shumë i thjesht njerëz, ti është vaj dhe krip. Hidhi vaj sa mendon ti, ja? Edhe dhe i trazojmë me një lugë dhe krip. Ja hedhim kripën pa e trazuar, nëse Po, e ashtu. thith pa e kripën, Po. ngelet lart. Bravo, bravo, bravo. Sa të bukura i ka marrë këto për kripën, e? Me lule. E tani trazojmë. Se kemi mendje shumë të videoja në fakt se po shikojmë dhe pak Big Brotherin ndërkohë. Do ta ndërpresim pak edhe i tregojmë salcën. Nuk e di pse e kam fiksim, po dhe kur bëj sallatën, te procesi e bëj dy herë. Ka? Nuk e di pse. Na, nuk e di. Procesin e procesin e S'ka kripa? Po e kam mbaruar. unë. Mos i shumë kripë, mos i ke goxha. Patate e kripa e mban. Patatin kripa e mban shprehje nga Romario. Okej, edhe tani da vëm në furrë. ë? Po e trazon, da vëm në furrë. Edhe do nisim me salcën, më thosh? Pastaj do presim domatet edhe sallatën. Unë dua të salcën me majonezë mustardë. Po, ti do atë me majonezë mustardë dhe pickles, kurse unë e dua me kos. Do me thënë do bëjmë dy salca të ndryshme, të vogla. Ciao patate, shifemi. Sa bukur e paskan bërë. Oh, Kristi! Kristi! Ulëm pak zërin e Big Brotherit dhe po e shikojmë pa zë, se mos na kap copyrighti. Ha, gati. Po, Oh, tush më hap çik. Më hap çik. ku di unë? Më hap çik më. Ja, kush është burri i shtëpisë që ta dini Oh, të gjithë. derdha. Aq fuqi ka sa e derdhi, e derdhi. Pa, tjetër salcë, unë do i vë O, në salcë i vendos unë, gjithmonë. Pa, unë do t'i vë kështu. Unë i ve dhe kështu, po ve dhe në salcë. Okej, lëre. Ve, ve dhe kështu unë. Okej, nis salcën tënde tani. Këto janë për kështu. Se Romario e do ndryshe, unë e dua ndryshe. Do të vem Unë për nuk e salcë. dua majonezën, Ti bëj Romario vogla për do salcë. majonezë. Ë? Vetë vogla për salcë. Po po të vogla fare fare. E di unë ti bëj vogla, s'pëson ti më. Po. Se unë të mësoj ti, di të Unë presësh mësoj një shef. sallator. Po mësoj shefin ti. Po po, s'ti. a nuk është gjëja më e mirë kjo? Unë do ha një si kjo. Po Unë po, mësoj sa të shefin mira, ti. shikojni. Ne pse im në shtatzani kanë qenë këto dhe ullinjt, ullinjt e Shqipërisë. Je kurra shefin. Vete prit ti. Sa mira. Po mësove ti mua. Kështu si e bëri, bravo, ja, ashtu i dua, unë kështu i bëj edhe unë. TikTok. Na prit edhe këtë se nuk do më. Më kafshove ti tani ta pres unë, ë? Mario, Ti hedh nga lart fëmijat, nuk është njësoj. a i hedh nga i hedh nga lart, okej. Romario. Pak majonez për Kjo është salcën, salca ime preferuar. për Kaq. burger. E, Sa do ti varet, sa burgera Ti do? e bën, se unë s'e di. E, Sa më shumë majonez dhe sa më pak nga këto të tjerat. Okej, i boll. Pak fare, pak fare mustard sa për shije. Pak fare. Pse pak fare do? Po po, edhe shumë pak ketchup se po e bëre me shumë ketchup bëhet si e ëmbël. Po salcën as blë motra jote. Jo, Ha, do më. këtë e bëj unë për burger E gjithmonë. po e bëj. e bëj. Okej, boll boll, aq. Edhe aq ketchup. Do ketchup kjo? Mhm. Kjo është imja apo jote? Ti do honey mustard apo? Honey mustard. Ah, oh, kjo nuk është honey mustard. Po ti çfarë bën? Herë, kjo është pickle sauce. A pickle sauce. Po. Emi këtë do. Kjo është shumë e mirë është për burger kjo kastile. Këtë bëjnë në për restorante dhe jet dhe pak ketchup që t'i japi atë hidhërimi me ëmbëlsinë, do thënë shkon shumë. Bo, bo, aq bo. Sa për nepse dhe jet edhe çik krip. Pak fare krip. Një pikë. Ah, nuk e. Edhe provon. E. Po, të vegë di, po duhen Mos të duket, mos do çik më mustard, kështu majonez, se gjithmonë majonez ashtu. Majonez. Sa sa burgera A do do? dalin këto për 4 burger apo 5? Unë nuk e dua atë salcën, se unë dua me kos. Ah. Se unë nuk e ha me majonez, kështu që është vetëm A, për ty. për mua, dy po, më dalin. Dalin. Tre, se mos merresh dhe në fund. E, tre dalin. Unë një besoj do ha. Okej. Kjo është pickle sauce. Kjo është pak krip, pak fare krip sa për Po kështu kështu se. si kisha hedhur ashtu, më bëra prema kot. E pra, po jo, mund të jetë është ashtu double pickles, kështu quhet. Mmm, ja salca sa e mirë, ah, duket shumë e shijshme. Provoj për krip. Nuk se kam atë të dhëmë. Ah, okay. Kam malajën. Okej, ja, u bë edhe Kjo është salcë. time, kjo. Po bëjmë salcën time. Po më bërë Romario prap pickles. Unë e dua me kos, me mustard, me ketchup. Edhe kaq. Ti në vend të majonezës domethënë vure kosin. E, se nuk e dua majonezën. Njëjtën gjë bën. Po, e njëjta gjë. Thjesht nuk dua një gjë. Ja i bëri Romani, sa më të mira. Mm. Super. U erdhi Stinja, e? Po do vine. U Stenaldo. Po, mos kam bërë. Stenaldo. Wow, wow, wow. Hajde, Ka hajde. copyright, ne ku mundi kot. Ma një luk. Luk kos të vogla, sa për neps. Boll. It's okay. Pak mustard, pak ketchup, një pik, sa për neps, se unë nuk e dua me shumë salcëra gjëra, po kosi më pëlqen shumë. Pak boll, boll. It's okay. Edhe më pak se aq ketchup. Hidh, aq sa, aq sa hodhe mustard. I dhit, i dhe një çik, bo, kaq. Edhe tani e trazon dhe jet pak krip, pak fare krip. Oh, sa më pëlqen kjo. Kush është? Kjo është ajo Lore. Po, lore. Ja, Sa të salca ime. Ha, shumë Po kombëtar shumë si artist. Ja salca. Ej, tani lau domate romani. Domate do presim të gjatë. To fare i dua unë. Bravo, ashtu më pëlqejnë, sa më e holl. Unë dhje dy domate, se më pëlqen domati. Wow, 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 sa e mirë. Domate supermarketi o njerëz, po hajt mo. Dhe sklaveniti e kemi marrë. Se mirë ato. Duhen mirë? E, s'ka në një ngjyrë kush e di. Unë i dua të kuqet të ëmbla. Ja ku janë maruli. Edhe Maruli, maruli, domatet, edhe pickles, salcat janë aty, edhe pickles salca, janë këtu. edhe buka që do të piqet Presim bashkë të me bëhen mishin dhe me patatet. djathin. Edhe ja, patatet po i presim tani, të bëhen. Kaq. Presim. Tani do marinoj mishin edhe do presim. Okej. Do presim 10 minuta. Marinoj mishin me pak kripë dhe piper, kaq. Unë nuk e marinoj me asgjë tjetër. Se ka një shije më të mirë mishi. Disa e bëjnë me vezë, disa e bëjnë me qep, me kështu, E, unë kam thjesht e pasur bëj me unë thjesht e bëj me kripë dhe piper, nuk e di, do ta bësh me qep. Ja. Okej, mua më pëlqen kështu. Ti je shef. unë. Okej. Edhe e lëm 10 minuta, e mbuloj me letër celofani. Dy herë gjithmonë. Ama nuk të shijove atë dorë të pi. E lëm 10 minuta sa të jenë gati patatet, se kjo do vetëm 2 minuta të bëhet, nuk do shumë. Pastaj do hapen këto. Sa të bëhet? Pastaj do hapen, hapja është e, interesantja. A, e mira do ishte t'i bëje topa, topa këto tani. Topa topa. E, që t'i kishe gati për pastaj. Topa kështu si Bëjmë pastaj si lava e duar. mirë pastaj, okej. Mësoj. Okej, ja, mirë pafshim, shihemi. Pas 10 minutash. Po. Tik tok tik tok. Tani- Pjesa më kot. U marinua mishi, Do bëjmë pesë, katër minuta. 4, 4. 4. Ne bëjmë kështu se s'është nevoja s'do shtypim. nuk është Po, po, nuk është nevoja të jetë perfekte. Vendos dy aty. Shiko si i bëjmë neve. Edhe do vendosësh një letër tjetër pjekjeje këtu. Tani do Një tjetër, ase e marr. Që sa më poshtë ta ulësh, aq më e mirë bëhet, domethënë. Bëhet sa më Do fuqi shumë. burri. Do fuqi burri. Hajde bebs. Ah, S'kam fuqi. Çfarë Shikoj se mos nuk ka dalë mirë te pjesa e fundit atje, shiko. Ah, bravo, super, kështu duhen. Okej, tani duhet të ndezim këtë. Do futen në furrë. Jo, jo. Edhe duhet të jetë tigani i nxehtë që të skuqen këto. Po, le të nxjerr. Po, lëre të nxehet dhe pak një pikë vaj do. Ti je vaj. Një pikë vaj. Jo, jo, jo. Pasi nxehet i do të vaj. Ti unë do nxjerr. Tani këto kuti. Ja, shikoni sa të mira. Uh, uh, uh. Okej, ta lëmë. Edhe të nxjerr, 5 mund ta të bëj, jepni. edhe 5 mund të bëj. Të tjera. Ja, edhe dy të tjerat. O, po, po, dy unë, dy Romaria. Nuk e di ama do ha dy, po shikojmë. I bëre? O, sa të bukura! Okej. Heqim patate. Patatet nuk janë aq perfekte njerëz, por në shije ishin shumë të Kemi mira. bërë ndonjëherë, po shihen janë mira. Janë shumë të mira në shije, janë Po healthy. janë healthy dhe Të marr një? gjë e Për mirë. neps? Dua të thekur. Po do hanë se do Ah, vjen çik majonezë shkoj. kështu ja. Healthy. Ah, Vërë këtu mos digjeni. Ja, Po. do të kështu. Edhe jemi në fakt Kret ka dëgjoni? Në në pjatë. Mm. Kjo është edhe mishi. Një, një. Kjo dërmohet aty. Po e tërmohet. O, këto janë patate. Ma, janë shumë të shëndetshme njerëz. Nuk e di, unë mund t'i skuqja, nuk ishte e vështirë për mua, po këto më duken më healthy, nuk e di. Këto janë. Tani po hedhim këto. Si hedhim ishat e, ah, bravo, bravo tush. E të shoh Bravo, bravo tush. Ah, edhe kjo bëhet shumë shpejt, ë? Nuk do shumë kohë. Lere, lere të piqet pak një minutë. Një minutë andej, një minutë tej bëhet. E vure letrën e furrës brenda që të vëmë bukët. Ha? E vure letrën e furrës brenda. Jo. Ve një letër furre që të vëmë bukët në sobë. Tani do kthyer kjo, thush, do kthyer. Apo jo, lere, lere, lere pak. Lere të marrit pak në gjysë. Tani e kthejmë. Kaq duhet, bravo, është perfekte. Kjo është konsistenca e qoftës që të jetë juicy. Se ndryshe thahet. E pa merë. Jo, nuk është e pa bërë. Mbylle, mbyll atë. Mbyll atë. Ja. Ke. Jo, jo, jo këtë. Bravo, e lërë një minutë edhe kaq. Të tjera. Edhe gati, njerëz. Mbylle, mbylle. Mbylle dhe lërë. Një minutë. Okej, tani të mbushim burger. Këto janë bukët që marrim ne. Këto bukët kemi marrë. Karamolekos. Shumë të mira, janë greke. Mua më pëlqejnë, janë shumë të mira. 2, 2, 4. Këto janë më të mira, se janë dhe ca të tjera, më të lira, po këto janë pak më të shtrenjta. Është vetë e prerë ajo, është vetë. Nëse prije po. Okej, vendos tani do vendosësh vetëm mishin edhe djath. Kaq. Okej. Vetëm mishin e Pastaj djathtë. po, pastaj do vendosësh ajo dhe salsën, edhe salsën, edhe Salsa salsën. Pastaj, jo, pastaj. E mirë pastaj më mirë po, që të Okej, shkri do vetëm bëjmë djathi planin dua. para. E po. Unë do bëj mozzarella se s'kishim harruam të blinim cheddar. Edhe këto që kemi tani, kurse Romario do veri gouda. Me i djathë se më pëlqen. Ha? Më i djathë se më pëlqen me djathë. Po jo aq shumë, jo, po. Po, po. Okej, se shkrin ajo. Do vetë të tjera. Okej. Edhe kaq. Edhe ve bukën lart edhe shkri dhe pastaj e mbush. Unë kështu e bëj. Tani do kthyer. Janë perfekte. Bravo. Super. Okej. Po nuk do i provojmë të dy ne. Ha? Nuk do i... Ja, vendos në fund. Sa të shkri pak djathi e dua unë. Edhe të ngrohet pak buka, nuk e vësh. Pak kështu që të bëhet më mirë, që të dalin këto lëngjet, mos thjesht të dalin lëngjet. Edhe të piqet. Okej. Janë juicy tani. Edhe i vendosim këtu. Janë të Romarios. Më ra syzja. Okej, i vendos dhe djathin. Ke djathin këtu tush. Mura. Okej, edhe këto janë të Romarios. Vendosi dhe ti aty, bravo. Të lumt. Super. Ka qef me vezë. Do që ta bëj me vezë, se veza i jep shumë shije, po unë nuk e dua me vezë. Mua nuk më pëlqen me vezë. Oh. Po bëjmë me vezët. Duke se ngjitën këto vezë, apo jo? Jo. Jo? Ngjitën çik. Në gjithë. Voila, dolën, dolën. Ja, ka shkruar mozzarella. Nuk e di burger me mozzarella ekziston njerëz. Nejse, ta provojmë. Oh, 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 gati, gati. Kush është salca ime? Kjo është e imja? Po, kjo. Kjo është e imja, okej. Kjo është e jotja. Okej. Okej. Po sa e mira. Okej, vëm të kesit para. Po, unë e dua para. Dy copë. Po, ndaj gjithë salcën. Bravo, bravo, bravo të shi. Po, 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 sa e mira. Më pëlqen shumë, më pëlqen. Sa e mirë ka dalë, po. Unë dua sallat, një sallat edhe dy domate. Ose jo, një domate, një, se nuk shkon. Një domate vetëm. Ashtu, wow, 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 wow. Kemi gjë tjetër? Kaq. Kthej nga ana kështu. Ah, ha, ha, njerëz. Super, të super. thjeshta, Super të mira. Ndajmë dhe patatet, të vëmë çik salca. Tani kjo është e Romarios. Romario ka salcën thjesht si e imja, po thjesht me majonezë, jua thonë neve. Sa të mira, njerëz. Po, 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 po. Po më hahet shumë se sot nuk kam ngrënë mirë dhe prandaj thash të haja dy, po nuk e di ama do i ha dot dy. Janë shumë, kanë shumë kalori. Ti çfarë do jedhësh? Ti hedhësh dhe pickles, a? Ha? Ti hedh dhe pickles. Ndryshe nga unë, Omari do i hedhë dhe sallator turshi të vegjël. Mm. Bravo. Shumë marrë, më pëlqen. Po maroli shumë e Do mirë. shkoj po gjënë. Më ve mua atë domate që ngeli, ama, ama e do ti, vere ti, po. Jo, nuk e do. Se gjynah, po. Bravo. Bravo. Më pëlqen domate. Dopjo domate, dopjo domate. Dopjo domate. Edhe këto mos shkojnë kot. se Po, jo, unë nuk dua, mbaj ti ato. I bëjnë Se mua lek. më acarojnë pak stomakun, tani që jam në fund, se i kështu zakonisht e kam shumë qejf. Ua, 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 njerëz. Ëmbëlsira për në fund, veza. Do ti që dhe unë e dua me vezë sy, po s'më lejohet ta tani. Ta zani nuk lejohet. Ua, sa të mira njerëz. Kush do i laj? O, njerëz, njerëz, njerëz. Po, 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 qa burgeri. Duhet pastruar çik pjata, që të duket bukur. Gati njerëz. Dosim pak patate. Mm. Sa të mira njerëz, po, po, po. Shikojmë në shije tani, ha, se se në sy ngjajnë shumë të mira. Të gjitha. Po, po, do t'i bëjmë një foto, prit të pastrojmë vendin këtu, t'i bëjmë një foto. Sa lajmi. Zotria po lan dhe enët, që ta dini juve. Po, unë s'kam fuqi e mbylla për sot, furnin. Hajde i provojmë. Ja dolëm, nuk kemi qenë shumë të fokusuar, s'kemi folur shumë se s'na ka lënë Big Brotheri. Ta ti mbyllim dhe pak zerin. Po. Këto janë burgera në kushte shtëpie, me aq mundësi sa kemi, se mund t'i bënim dhe më mirë. Kanë parë, prit. Herës tjetër do t'i bëjmë më mirë, shife. Po, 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 po. Tani ta provojmë në të njëjtën kohë, të numërojmë prit. Mbaj në dorë dhe ta provojmë bashkë. Di si mbahet burgeri? Si kështu. Shumë. Si kështu? Unë e mbaj mos kështu të për bi. vete. Okej, një, dy, Ufa. tre. Mm. Ky ishte rezultati. Ishin super super nice. Po të kishim me ka cheddar qarë, do i ishte ka aq më qarë, mirë, yes. e çik bacon, po herës tjetër. Herës tjetër di bëjmë më të mira. Di vetë që ka avokado, që guacamole, kështu më pëlqen me guacamole. Faleminderit. Sa ka burgera? Faleminderit që na ndoqët. Faleminderit shumë. E na suportoni me një koment, like, subscribe, si të doni, si ta keni qefin ju.